edhe nana dhe babai. Pas tre vitesh i zhdukur pa gjurmë ka bashkuar me familjen e tij Ardian Hysën. Takimi është transmetuar live në Report TV. Ardiani ka takuar në hollin e televizionit Nipin e më pas kokulur është futur në studio, ku është takuar me motrën dhe bashkëshorten. Sa po mbërriti në studio, Ardiani u mbulua me përqafime nga motra e tij Marieta, ndërsa gruaja Qamilja nuk i ka kursyer lotët, edhe pse nuk e takoi, sepse ishte e zemruar që e kishte lënë vetëm për tre vite. Ai ka kërkuar vetëm diçka nga bashkëshortja, që ta falin. Publikisht për jasen, vetëm nuk e di, vetëm në falin. Asë gjatë jetër, një jetën ta. Në falin, vetëm për atë. Asë gjatë për i tjetë gapime që kam bërë. Kur nuk e bëjnë. Nuk e di. Ty të falin të rejtë shumë. Dhe ati shokot. Sa dhe i që parë më kam marrë telefoni, falin të rejtë shumë, shumë. Vesë më falë. Asë gjë nuk kërkoj tjetër. Dërsa bashkëshortja tije për lotër u shpresë se ja pranoj faljen për hirë të fëmive. Në qovë se do... Do më japi fjallë. Po. Të kam falur e djallë. Ratë parë për fëmijët. Faleminderit shumë. Ratë parë për fëmijët. Dhe premtimi jo të mbahet. Premtimi jo të mbahet, jo të shkelet. E pranishme gjithashtu në studio, motra Ardianit mes emocione shëllotësh, falenderoj stafin për gjetjen e të vëllajt. Faleminderit shumë. Me sot të vazhë në shpi. Faleminderoj shumë të gjithë stafit tëndë, që pëm pa mundru që me sot të vazhë. Sa unë nuk e besoja që dhe i të këtheshe i ditë. Kjo ribashkimi familjes, si cili u transmitua live, është ndjekur nga shtëpia dhe nga prindrit e Ardianit, ku pa gjurmë ishte e pranishme. Prindrit nuk e kanë fshehur gëzimin që djali u gjetë, ku dhe nuk i kanë kursyer falenderimet për pa gjurmë. Një falenderim për gjithë, më fjallë që kanë kontribuar për këtë, më fjallë që roshi falenderit, respekt, emisionit edhe gjithë mirat. E përshëndes Odetën edhe gjithë stafin e vetë. Dhe shumë falemderit. Edhe falenderoj edhe ata njerës që kanë kontribuar për djalin tim. Më pas gjithë shka u mbyllë me një përqafim të ngrohtë mes Ardianit dhe Qamiles. Ardian Hysa shkëputi çdo kontakt para ditën e 11 nëntorit të vitit 2017. Kjo është fabula e zhdukjes së 42 vjeçarit, cili humbi gjurmët pas 7 viteve martesë, duke lënë pas bashkëshorten dhe dy fëmijët e vegjël. Kur doli nga banesa në kombinat, nënës i tha se do të dilte për të takuar një shok, por nuk u kthye më kurrë. Qamile Hysa bashkëshorti i tij ende sot nuk diti kthej përgjigje pyetjes pse Ardiani u zhduk 3 vite më parë, ndërsa shumë dyshime ka për të shoqin. Ditën kur 42 vjeçari u largua nga banesa, bashkëshortja nuk ndodhej në shtëpi, por në spital me vajzën e shtruar. Voglushja që sot është 4 vjeçë, ishte foshnjë kur ja ati u largua, ndërsa djali ka kërkuar vazhdimisht pasi me të kishte një marrëdhënie të ngushtë. Ata dilnin çdo ditë bashkë, por ajo pasdite e vonë ishte e vetmja kur ja ati nuk mori të biri me vete.